Jemi rikthyer në studio miqtë e mirë dhe këtë herë unë nuk jam vetëm, por jam me një të ftuar. Kam kënaqësinë të kem një vajzë të re, shumë të këndshme dhe që jam shumë e sigurt që do jetë model frymëzimi edhe për shumë vajza të tjera. Kristiana Bella. Të falenderoj që je sot në ditë e re. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e veçantë të më ftuar në një emision në një televizion në qytetin tim. Më bëhet qefi që ke ardhur edhe që Do doja në fakt të gjeja një fjalë për të prezantuar, por nuk dija se çfarë, sepse për gjithë ata që janë duke na ndjekur, Kristiana është një vajzë që I ka cekur nga pak të gjitha pasionet e saj. Është nga ato rastet e ralla ku një vajzë arrin të realizojë të gjitha dëshirat e saj dhe t'i përmbledhë. Janë dëshira që I përkasin të bukurës, jemi në fushën e artit. Kristiana, një prezantim të shkurtër mbi profesionin tënd, mbi shkollën tënde dhe pastaj për gjitha pasionet do të flasim pak nga pak për gjitha. Okay. Përshëndetje, atëherë jam Kristiana, jam designer, kam studiuar për art dhe design, punoj për momentin si freelance graphic designer, por gjithashtu merrem edhe me gjëra të tjera që përfshin pasionet e mia si punimet me dorë, fotomodeling, blogging dhe kështu. Është një rrugë I cili besoj ka filluar që herët apo jo. Po, ka një zanafill gjithë kjo dëshira dhe dashuria jote për artin. Sigurisht, sigurisht. Pasionin për krijimtarin ka filluar që shumë e vogël, ku kam zbuluar për të parë pasionin për të vizatuar. Do të thonë që momentet e para kur jemi në kofësh që më thonë po ai vizatoja për dëshirë, për qejf, për argëtim. Dhe avash kuptova që e kam më shumë se thjesht një pasion fëmijërie. Dhe është një talent që duhet zhvilluar. Po, le të themi dhe pastaj vazhdova studimet për art dhe design, ku mësova mbi fusha të ndryshme të dizajnit dhe me kalimin e kohës duke evoluar nga një gjë në një tjetrën, kam zbuluar që e gjej veten në shumë forma të ndryshme të artit dhe jam munduar që të mos silo pas dore, po. Ne në fatim duke ndjekur edhe disa pamje, pa. Këtu të shojmë në rolin e DJ-it, pa. Duke që përveç artit pamor, kemi pa. Edhe pjesë të muzikës. Ke eksploruar të në këtë fushë? Po, muzika ka filluar, gjithmonë kam dashur të këndoj gjithashtu, jam që në vogël, por në gjimnaz për shembull fillova të luaj kitare. Pastaj filloi universiteti, nuk isha shumë kohë. Pastaj një moment pas universitetit zbulova që kam dëshirë dhe të provoj DJ-in dhe kam luajtur në vende të ndryshme në Shqipëri dhe jashtë. Kështu që atëherë DJ-in e ke realizuar. Ndërkohë, një tjetër pasion i jotë ishte dhe fotografia. Po. Si një modele apo si një fotografe? Edhe si fotografe, edhe si modele. Edhe vëllore, edhe fotografe. Po. Më pëlqen. Atë Kristiana atë vajza që I do të gjitha dhe mund t'i ketë të gjitha. Mundohem, mundohem. Po. Fotografen e ke realizuar thjesht për pasion apo ka nisur si pasion, pastaj kisha aparatin tim të parë, por gjithashtu dhe kam punuar në ambiente të ndryshme si fotografe në evente ose si fotografe produktesh. Por gjithashtu më pëlqen dhe shumë të jem për para kamerës, adhuroj të pozoj, adhuroj të fotografohem nga të tjerë, kështu që fotografia është ajo që më ka shtyer dhe të provoj blogun, kam vite që kam një blog, ku aty postoj gjithë krijimet e mia, pasionet e mia. Kështu që çdo gjë lidhet me njëra tjetër dhe vin te njëra pas tjetrës. E kuptoj, kanë qenë zinxhir dhe ti nuk e ke shkëputur këtë zinxhir. Ja. Dhe ke një pjesë shumë të rëndësishme e zë dhe familja në gjithë këtë lirinë tënde për të provuar edhe për të shijuar të gjitha pasionet e tua. Le të themi që e kanë vënë re që kur jam qenë shumë e vogël që jam person kreativ dhe që aty e gjej veten më shumë dhe jam shumë e fat që më kanë lejuar të ndjek pasionet e mia dhe kjo. Varet, më frymëzojnë njerëzit, më frymëzon koha, varet nga gjendja emocionale. Një artiste mund ta frymëzojë çdo gjë me pak fjalë. Varet. Ndërkohë ne në tavolinën tonë kemi disa gjëra shumë të bukura artistike, kemi bizhu. Janë të gjitha të punuara nga ty. Po. Çfarë materiale është përdor për ti? Atëherë kjo është një pasion I ri që unë zbulova vjet sapo filloi karantina. Duke qenë një designer, e kam gjetur veten tërë kohës para laptopit, ulur dhe kisha nevojë të provoja diçka që do të ndryshonte atë momentin unë dhe laptopi, unë dhe kompjuteri. Do të ndaja diçka që të merresha me dorë, të ishte edhe pjesë argëtimi dhe për të kaluar kohën. Dhe zbulova resinën, që është materiali që përdoret për këto punime. Është një material pak I vështirë për të përdorur, kërkon shumë praktik,
derisa ta po, por që është shumë argëtues dhe nxjerr produkte që më vërtet i pëlqej. Kështu që këto janë disa nga gjërat që un kam bër deri tani. Shoh që përdor guaska. Po, më pëlqen të përdor po. Po. Më pëlqen të përdor shumë elemente nga natyra. Un kam një lidhje shumë të veçantë me natyrën dhe mundohem që ta shpaloz të punimet e mia. Disa janë me guaska, me gur natyral, me gjethe, lule, lule të thara. Kush ishte punimi i parë që bëre? Nuk e kam këtu, se është bërë gati më shumë se një vit që merrem. Kështu që këto janë gati, disa janë të reja, disa janë pak më të vjetra, por të parën... Cili është të i parë me qëfar tentove? Kam provuar të bëj varse qelsash në formën e Laughing Buddha, sepse isha në Vietnam në momentin që fillova dhe ishte e lidhur me kulturën e budizmit dhe kisha dëshirë të provoja. E ruan besoj? Si kujtim? Sigurisht. Çdo gjë është fotografuar, reklamuar në blog, në social media, kështu që... E, kuptoj. Ndërkohë, ju i publikoni, se që në tapë, i shisni, i duroni... I shesim, i durojmë, po, është një biznes i vogël që lindi në karantinë. Në është një pjesë. Ndërkohë, ju jeni tashmë freelance. Po. Në cilën fushë artit dhe pasionit tënd je duke punuar më shumë? Të gjitha nga pak. Do të thënë, unë zgjohem dhe kam agendën time, e cila përfshin punët e dizajnit, social media, blogging, fotografinë, punimet me dorë, gjithë ditën, do të thënë. Si fillon dhe përfundon dita? Kush e ka vendin e para dhe kush e mbyll ditën tënde? Varet nga agjenda, do të thënë asnjëherë nuk e kam njësoj. Agjenda ime do të thënë llogaritë çdo natë para se të gjum se çfarë do bëj të nesërmen. Duke qenë një freelancer dhe duke bërë kaq shumë gjëra të ndryshme, nuk mund të kem një agjend stabil. E kuptoj. Jam unë ajo që Por ama çdo ditë i përfshin të gjitha? Ndonjëherë po, ndonjëherë jo, varet edhe nga projektet që jam duke u marrë, sepse kam projekte që kërkojnë më shumë dedikim dhe marrin më shumë kohë dhe ndonjëherë dalin jashtë plani, prandaj nuk mund të kem një agjend të rregullt, të përditshme. Po më pëlqen kjo sepse nuk krijon monotoni dhe e kuptoj. Ndërkohë nga të gjitha pasionet që ke, cili është ai që mund të themi është i preferuari? Nuk e di, nëse do kisha një të preferuar do fokusohesha vetëm te ajo gjë mendoj. Më pëlqejnë të gjitha, po përderisa po merrem me të gjitha, do të thotë që për momentin më pëlqejnë të gjitha. Ndoshta një moment tjetër do kuptoj ku jam më shumë edhe do fokusohem vetëm te ajo gjë ndoshta. Ndërkohë Kristian, mendon se do ketë një fushë tjetër të artit që do provosh? Deri tani nuk mendoj, jam shumë e mbingarkuar. Por gjithsesi nuk është asnjëherë nuk i dihet kur. Nuk i dihet. Po. Okej, në rregull. Ndërkohë, projektet për të ardhmen tënde, do vazhdosh të jesh tek të njëjtat linja? Nuk e di, ndoshta mund të provoj të fokusohem më shumë në fashion design, gjithmonë ka pëlqyer më shumë, por duhet një hap i ri për të qenë më profesioniste në atë fushë. Ndoshta ajo është ajo që do doja të fokusohesha një moment tjetër, por për momentin këto janë. E kuptoj. Ndërkohë, Kristiana, unë të prezentova si një frymëzim për shumë vajza dhe vërtet je tjellë. Çfarë mesazhi do doje t'ju jepje të gjitha moshatarëve apo të vajzave më të reja për të ndjekur ato ëndrat e tyre për t'i realizuar të gjitha, qoftë edhe nga pak, kështu siç ke bërë ti? Do i tha gjitha vajzave dhe të djemve, gjithë të rinjve që nëse kanë një pasion, t'i futen, sa do mund të duket pak e pamundur, çdo gjë një hap në kohë, one step at a time. Që ose me vërtej ju pëlqen dhe ndjeni shumë mirë ndërkohë që realizoni këto gjëra, është gjë më e mirë që mund të bëni për veten dhe për njerëzit që ju rrethojnë, të sugjeroja të gjitha. Kur ke një pasion në shumë gjë e bukur dhe aq më tepër kur je duke realizuar. E kuptoj. Ndërkohë, Kristiana, ai çelësi i suksesit për të mbajtur kaq shumë gjëra njëkohësisht? Se vërtet është pasioni, por ndonjëherë Po, ndonjëherë nuk jemi të frymëzuar, ndonjëherë jemi të lodhur, ka dhe momente të tilla, nuk jemi gjithmonë të frymëzuar dhe gati për të bërë çdo gjë, por jemi njerëz, sado artistët duken si kur nuk janë njerëz të gjithë, por ne jemi si gjithë tjerët, kemi dhe ne momente dobësie, por
Suksesi është të mos ndalosh, ose sot ndjesh e lodhur, mund të provosh prapë të nesërmen. Mos u dorëzoni. Një mesazh shumë i bukur. Kristiana, unë falenderoj për gjithë energjinë pozitive që solle në studion, edhe nëpërmjet punimeve të tua fantastike, edhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit të ti.